Të apasionuarit pas detit dhe mjeteve lëndruese, qytetarët të çdo grup moshe do të kenë mundësi të shohin nga afër dhe vizitojnë një nga anijet historike të marinës ushtarake italiane në Durrës. Nga data 30 korrik deri në datën 2 gusht, anija Shkoll Polinuro e marinës ushtarake italiane ka nisur të kryejë një ndales në portin e Durrësit. Ambasada italiane e Shqipërisë bëri të ditur se ankurimi në Durrës vjen pas mbylljes së dalesës në Kroaci dhe pjesëmarrjen e studentëve të vitit të dytë të kursit për marshall në kategorinë e timonierëve në shkollën e nënoficerëve të Tarantos. Samuel Mondino, kapiteni i anijes, tha se në bord janë aktualisht 13 studentë, por numri i tyre varion nga 10 deri në 60. Jemi duke trajnuar studentët tanë të detarisë të shkollës Francesco Morisini, si dhe ata të vitit të dytë të kursit për marshall për kategorinë e timonierëve. Duke qenë se trajnimi po kryhet në detin Adriatik, menduam se ishte një mundësi shumë e mirë të ndaleshim edhe në Durrës, për të prezantuar qytetarëve dursak anijen tonë. Në bord kemi aktualisht 13 studentë, por numri i tyre varion nga 10 deri në 60 studentë që trajnohen për një periudhë të caktuar në anije. Anija do të jetë e hapur për qytetarët, duke dhënë kështu të gjithë të mundësinë të përjetojnë një përvojë unike në një prej perlave të marinës historike italiane, që në ditën e parë anija ka tërhequr vëmendjen e vizitorëve. Kam punuar 8 vite në marinë, i njoh shumë anijet, banoj këtu dhe erdhëm ta shohim nga afër, tha një shtetas italian që jeton në Durrës. Mësuam në internet për ardhjen e anijes dhe erdhëm ta shohim. Të dy qyshit e djalit tim kanë qenë oficer, dhe ai donte patjetër që të vizitonte një anije që nga fantastike, papesueshme, tha një shtetas nga Ukraina që ndodhej prej muajsh në Durrës. Anija italiane publikoi dhe orarin gjatë të cilës ajo do të jetë hapur për publikun deri të njëjtën orën 11:30. Anija Polinuro është anija shkollë për praktikën mësimorëve të studentëve italian që ndjekin Akademinë e Marinës.